Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar shikues, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vazhdojmë me enciklopedinë e etikës islame, ku sot vendojmë një akcent të veçantë ndaj respektimit të prindit, babës. Dhe japmi përparësinë këtë rast babës, nga se në shumë raste dhe momente vërejmë se njerëzit me një farë forme mundohen që të shpjegojnë obligimet dhe respektin që duhet të manifestojmë ndaj prindërve, kurse nga ana tjetër vendojnë akcent më të veçantë ndaj nonës, duke anashkalu respektin dhe obligimet që i kemi edhe ndaj babës. Andaj edhe këtu veçojmë këtë ligjërat apo këtë këshill për respektimin e babës, për respektimin e prindit. Nëse pyesim se kur duhet mi respektu ata dhe si duhet mi respektu, vetëm kthehuni pak në tregimin e Ibrahimit a.s. Sa herë Ibrahimi a.s. mi drejtohet babës së vet në formë më përkthjelëse, në formën më të mundshme që mundet njeriu të manifeston respekt ndaj prindit të vet, edhe pse baba i vet ishte njeri jo besimtar, madje ishte politeist, madje ishte edhe prodhues i idhujve, i putave. Ai ndreçka ishte mjeshtri i shirkut, i idhujtarisë dhe kështu me radhë. Megjithatë, Ibrahimi a.s. çdo herë që i drejtohet babës së vet, i thot ja ebeti, o baba jem i dashur, o baba jem i respektuar, o prindi jem i ndershëm. Dhe kjo është kuptimi kur ti drejtohesh babës tonë gjuhën arabe me fjalën ja ebeti. Dhe merrni lexojeni Kur'anin, sa herë Ibrahimi a.s. që i drejtohet babës së vet, edhe pse i drejtohet duke i thonë ja ebeti, o babi jem i dashur, i shpirtit tem, la ta abudi shejtan, mos adhuro shejtanin. Paramendoni çfarë problematike ka me babën e vet. Paramendoni baba vet sa ka shkuar larg në devijim. Megjithatë, Ibrahimi a.s. asnjëherë nuk ja pakson dhe nuk ja mohon të drejtën e respektimit në fjalë dhe vepër ndaj babës së vet. Respektimi më i madh që mundet njeriu t'ja bën babës së vet, është që atë tafton ka e mira dhe ka hajri, ta thret namaz, ta thret në udhëzim, me sjellje, me moral, ta thret në islam edhe nëse është jo musliman. Andaj themi të nderuar besimtar, se prindet apo prindin edhe nëse e kemi jo musliman, edhe nëse e kemi ignorant, edhe nëse e kemi nga ata që nuk praktikojnë islam, e kemi obligim fetar që ata të respektojmë, të nderojmë dhe të jemi në shërbimin e tyre. Dhe të jemi në shërbimin e tyre dhe të respektojmë pa mas dhe te i mase. Njëri nga sahabët, duke mendu se do të nxen ngusht babën e vet, dhe duke mendu se kjo është të drejtë e baba është gabim, erdhi te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam duke marrë me vete edhe babën e vet, që me atë niyet që ai ta edukon demek babën e vet. I thot, ja Rasulullah, baba im merr dhe harxhon pasurinë time, pa lejen time dhe po don me më harxhu pasurinë. Dhe ky me shumë krenari po ja thot këtë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duke qenë i bindur se tani Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do ta qorton babën e tij. Kurse baba i vet i ngrat, i moshum, pa pasuri, kishte marrë pasere nga pasuria e tij për nevojat e veta apo për t'u ndihmu bijave të veta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua djaloshit dhe i tha: "Anta wa maluka li abik." Tha, o ti djalosh, ti me gjithë pasurinë tënde jeni pronë e babës tënd. Pra zguxon asesi me ngrit padi dhe me ngrit lënd kundër babës tënd, pse ai ka marrë një sasi të caktuar nga pasuria yte për nevojat e veta. Kemi pra edhe obligime materiale ndaj prindërve tonë. Na, me çdo sen që posedojmë, jemi pronë e baballarëve tonë. Jemi pronë e babës tonë. Pse çaj babë është sebeb që na me qenë dunjo dhe na jemi të çati babe. Andaj përmendi këtu me qëllim respektin ndaj babës, sepse fatkeqësisht vërejmë, ndoshta edhe vetë nuk i kemi kushtu aq rëndësi kësaj tematike, vërejmë se kësaj tematike nuk jo është kushtu rëndësia e nevojshme dhe njerëzit ndoshta edhe kanë keq kuptuar, duke menduar se duhet të respektohet nona, duke mos i dhonë as pak rëndësi respektit të babës. Andaj Ibn Omeri radhiyallahu anhu
djali Omer ibn Khattabit radhiyallahu anhu një ditë duke udhëtu, e pa një njeri në rrugë dhe e mori dhe e hipi në mjetin e udhëtimit të tij. Dhe rrugës nxori imamën e tij, kapelin e tij dhe ja dha atij njeriut. Disa njerëz e pan dhe i than: "O Ibn Omer, tha pse veprove kështu?" Tha veprova kështu nga se ky njeriu është djali i mikut të babës tem. Pra baba jem e ka pas dos t'jaran babën e këtij djalit. E unë e mora ta respektoj këtë djaloshin, hatri i babës tem, hatri i shoqënisë babës tem që e ka pas me babën e tij, madje i dhash edhe dhuratë, që të manifestoj dashuri dhe respekt hala më të madh. Edhe pse Ibn Omeri me këtë djalosh s'kishin pas kur ndonjë shoqëri mes vete, ama veç pse baba i këtij ka qenë mik i babës Omerit radhiyallahu anhu, pra ky manifestoi respekt dhe nder, e hipi në mjetin e tij, madje edhe i dha dhuratë. A keni ndëgjuar ndonjëherë për hadithin që shënohet në Sahihun e Imam Muslimit, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Inna abarra al-birri silat al-walad ahla wuddi abihi." Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: a e dini se devotshmëria më e madhe dhe respektimi më i madh që i bëhet prindit është duke ja respektuar dashamirët e aronat e babës tënd. Mbetet ibadet dhe adhurim deri në ditën e gjykimit, pa më parasysh se babën e ke të gjallë apo të ndjer. E ke obligim që me ja respektu dhe ja nderu edhe miqt, edhe shoqëninë, edhe dashamirët që ka pas baba jat. Dhe kjo konsiderohet ibadet dhe afrim tek Allahu Azza wa Jall. Pra të nderuar besimtar dhe besimtare, të keni kujdes ndaj respektit të babës, të prindit. Mos harroni se ky njeri është i madh dhe i rëndësishëm për neve dhe në jetën tonë, madje është një derë nga dyrët e xhenetit, duke lutur Allahun Azza wa Jall të na jap sabër dhe durim dhe të respektojmë baballarët e tonë ashtu siç na ka hije. Walhamdulillahi rabbil alamin.